Kreu qeveris dhe njërë shkretari Parti Socialiste të Shqipërisë, Edi Rama ka qenë para ditën e sotme në Durrës, bashku me atë që ai e cilëson skuadra fituese, e përbërë nga kandidatët për deputet që do të garojnë në ciklin e Parti Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Kryeministri Rama gjatë fjalës së tij është fokusuar te projektet që do të japin zhvillim qytetit. Po kështu, ai ka folur për fushatën zgjedhore duke u shprehur se skuadra jonë ka mesazhe të qarta dhe kuptim plotë, ndaj duhet zgjedhur ardhmja e punëve të mira. Por nuk ka haruar të përmend edhe kandidimin e tij në Durrës. Natyrisht unë nuk mund të kem dy vende në parlament. Edhe në fund do duhet zgjedh njërin edhe do zgjedh vendin ku do mduan më shumë. Është një garë mes njerëzve të nënës dhe njerëzve të babës. Jam kurios të shoh se kush do mdoj më shumë në këtë garë, në këtë zgjedhje, por di që jam shumë i vendosur që bashkë me të gjithë miket, kolegët dhe kolegët që jam këtu dhe me të tjerë që si janë këtu po janë shumë, dua të bëj për Durrësin atë që Durrësi pret dhe meriton dhe ta shëroj me fakte edhe një ta quajmë xhelozi që është krijuar për Vlorën. Janë dy qytete bregdetare fantastike të Shqipërisë, janë dy porta të bukura të hyrjes nga Mesdheu në Shqipëri, por sigurisht janë edhe dy vende me karakteristika të ndryshme. Durrësi ka një potencial të jashtëzakonshëm, sepse Durrësi nuk është thjesht një qytet bregdetar dhe Durrësi nuk është thjesht një vend ku turizmi ka njohur një zhvillim të madh, por mund të njohë një zhvillim shumë më të madh. Por Durrësi është një vend ku ka hapësirë për industrinë, ka hapësirë për tregtinë shumë të madhe dhe të pakrahasueshme me asnjë qytet tjetër. Për të ardhur në Durrës lidhet edhe me disa punë